sepse kur e ke një ske propozim, sa propozime i ka Kosova, cilat modele që mos të preket një popullat e tërë në Kosovë. E tash, apo preket, se edhe kjo është që preket. Si preket? Ne kemi të bëjmë, tash povim të pjesa njerëzore, që s'ka të bëjmë me politikë, ka të bëjmë me njetë njerëzve. Unë nuk mendoj që mund të dikush me përkra me pa një popull tonë, i cili nuk e dina e merë rogën, nuk e dina e merë pensionin, nuk e dina e merë ndimën sociale, e pret të parin e mujit, edhe nuk ka komunikim me ta. Unë kam bisedu me u pregadit për këtë emision, si mundet pra me u bë kjo punë, se qeveria po jep prap zgjidhje të thjeshta, cilat nuk janë zgjidhje të plota, dhe unë prap mendoj që nuk janë të menduara mirë, sepse do të ketë implikime të më të qeshme. Po ndoshta gjatë emisionit e diskutojmë. Ku na e shofim me njëherë reperkursionin si pjesë asaj që ka e thash në fillim, e një mosbesimit të ndërsjell ndërmjet Kosovës dhe Perëndimit, është një, nuk ka më përkrahje për Kosovën në arenë ndërkombëtare, ka thonë Shtetet e Bashkuara, tha, ne nuk mund ta përkrahim më Kosovën në arenë ndërkombëtare, po na nuk i marrim seriozisht, sepse Kosova nuk ka pjekuri politike kolektive ende. Dy, edhe nga BE-ja, edhe nga SBA-ja u ndryshu terminologjia. Shtetet e Bashkuara thonë për institucionet paralele që i quajmë ne, në shëndetësi, arsim e tjera, thonë Serbia Supported Institutions, institucionet e përkrahura nga Serbia. Nuk thonë më paralele. BE-ja thotë institucionet e administruara nga Serbia, Serbia Administered Institutions, ose BE-ja thotë Belgrade Run Institutions. Ne këta kuptojmë, edhe pse në vitin 2001 OSBE-ja pikrisht e ka një raport, i vetmi raport ku i ka identifikuar si struktura paralele të Serbisë Kosovë. Edhe un miku atë ka pasur. Është i vetmi dokument. Edhe në po, e tash. Nëse ti je shë rrëzbutur gjuha, ju po thani. Ajo gjuhë është më e dëmshme për Kosovën. Sepse ta vendos në një kontekst tjetër, se në fund ti duhesh me zgjidh në një marveshje kolektive për përditshmërinë e sërbëve të Kosovës në dialog në Bruxelles. Nuk mundet ndryshe me zgjidh kjo çështje. Edhe implikime që po them edhe çështje brendshme e Kosovës, një rregullore e Bankës Qendrore të Kosovës të diskutohet në Bruxelles. Jo, a dim pse? Jo, është puna e njerëzve që jetojnë, sepse nëse një mësimdhënës e mjek që punon në institucion paralel të shëndetësisë dhe të arsimit, shkon në BÇK, në Bankë të Kosovës dhe e hap gjirollogari. Apo, transferi vjen prej Serbisë, do duhet vinte, në euro, qysh po kërkon qeveria. E ti po i legalizon ato institucione? Nëse bëdon me i përfshi, a legalizimi bëhet në përmjet dialogët në Bruxelles? Sa ato duhet të zhbëhem, ti gazedin, ti ke qenë pjesë e procesit për para. Gjithmon ka qenë ideja që këto të legalizohë në përmjet marveshjes për asociacion, apo? Jo. Ok. Ani nga spjego. Ki në marveshje në fundit? E kjenë marveshje së da ti ka marrë Kosova. Por qështja e dinarit? Jo, qështja dinarit. Qështja e zgjedhjes së statusit të shkollave dhe të shëndetësi sërbe në Kosova. Është tentu me parimet që i ka rëzut gjykata kushtetuse, me u zgjidh që është i arsimit dhe shëndetësis, po mendoj që janë dy problematika shumë mëdhaja për këtë vend, që duhet me u adresua ato. Por nuk ka pas asë një zgjidh,